Qofse ka inflacionist politik më perfekt që mund të marrë gjithmonë një çmim të parë, është Berisha. Berisha është njeriu më inflacionist në politikë. Thot gjithmonë atë që s'ndodh, atë që s'është. Pra, të konsiderosh një koalicion vlerash, parti me kryetar që kanë vetëm shoferin në vete, vetëm Berisha mund ta bëjë këtë gjë. Dhe pse e bën, unë nuk e di, po ka dy mundësi, sipas një logjike të thjeshtë. Ose se nuk do dhe e di që s'do ta marri pushtetin dhe bën sikur, ose ka mbetur aq mbrapa në kohë dhe pse ka 34 vjet në politikë, sa që nuk prodhon dot asgjë më tepër se sa riciklimi i mbetjeve politike të cilat i ka ushqyer për dekada me radhë. Pra, çfarë bëri Berisha? Berisha mori prap ca kryetar partish që nuk kanë bërë kurrë zgjedhje brenda partive të veta. Di gjë ti kur ka bërë Partia Republikane zgjedhje? Dhe kush ka qenë rivali Fatmir Mediut? Se që kur ka vdekë Sabri Godo? Jo, zgjedhje nuk janë bërë as në Partinë Socialiste tani, se edhe kjo është një temë tjetër. Po flasim për koalicionin. Po them. Po që të vim tek një gjë edhe më themelore, se mora spat, mora spunto, pra shtysën nga kjo gjë. Ne nuk kemi demokraci brenda partive politike. Po pra ka zgjedh individi dhe jo parti politike për këtë koalicion. Ne na mungon demokracia brenda partive politike dhe me që po flasim për demokracinë, më e tmerrshme është që gënjejnë dhe sy për sy dhe thon bën primare një proces ekselent demokratik. Ndërkohë, Igli Cara deli pari me vota në Durrës dhe emërohet në listë. Po mirë, pra, ai e tha, do me thënë duket që u vetë përgënjeshtrua, sepse kohë më parë tha që procesi i primareve do të vendos listat. A, do me thënë kot që po i bëjmë këto, se pastaj do vendos. Për korrigjime. Pra, po bëjmë sikur, pra. Ra, jo, jo, po bëjmë sikur, pra. Këtë, se unë këtë po i them njerëzve, se unë vetë nuk është se kam pas ndonjë iluzion. Fare, as te primaret për kryetar bashkish, e kemi diskutuar edhe bashkë kur kemi qenë në intervistën e kaluar. Primaret që bëjnë me sikur, se primaret e vërteta është që ne të dy futemi në garë dhe bëhemi copë me njëri tjetrin. Unë të sakatoj ty dhe kush fiton nga ne të dy është një kandidat i fortë dhe është aq i fortë sa që mund të përballet dhe me më të fortin e krahut tjetër pastaj. Po nëse ne të dy bëjmë sikur, pra i bëjmë elozhin njëri tjetrit dhe kur vim dhe te procesi i votimit, manipulojmë dhe votat. Dhe mirë që manipulojmë votat, po kryetari cakton Floriana Garon në vend të Igli Carës, kjo pastaj është tmerri i tmerreve. Po, do të thënë nuk mori vota fare. Po kjo është një po pra, falsitet i tmerrshëm. Korrigjime dhe pra, tha vetë, e tha publikisht Berisha. Po pra po, un ka nevojë që të bëhen korrigjime, nuk po sepse merren mota mo rezultatet e primareve. Sepse bëri sikur bëri një proces, pra ju tha demokratëve hajdeni se ne kemi hapur partinë dhe ndërkohë listën e bën po vet. Po ta shohësh listën deri te 15 që e parë në Tiranë, do kuptosh që Partia Demokratike është aq shumë e vjetër, është aq shumë e lodhur, është aq shumë e përtuar për të bërë politik, sa që thot ato mandate që ne jep shporta e demokratëve që i kanë vota fikse, pra vota militantësh, ato do marrim edhe po hyjmë në parlament, po vazhdojmë ja 4 pra, vjet. Pra këtu listat i ka hartuar dhe vazhdojnë të hartojnë kryetarët, si majta si djathtas. Fajin ja kanë demokratët që vazhdojnë dhe i ndjekin verbërisht mbrapa, sepse kjo lloj partie politike me interesa tërësisht personale dhe familjare duhet bojkotuar një ditë e më parë. Por ata e kanë me emotivitet dhe si i thon dashuria edhe politike kur është nuk paragjykohet se flitet për ndjenja, është çështje tifozllëku dhe nuk mund të do t'i orientosh ndjenjat. Është një çështje e brendshme, është thirrje e brendshme. E adhurojmë Berishën dhe Berisha mund të vëri aty dhe 100 drunj, pra në vend njerëzve të vendosi këta janë drunjt kandidat, ata do votojnë Berishën, pra edhe për rrjedhoj dhe drunjt. Kështu që në këtë sens, të kundërt e këtej nga krahu tjetër, vendos lloj-lloj pykash nga krahu i Ramës, lloj-lloj të korruptuarish, lloj-lloj ignorantësh, lloj-lloj mumjesh politike dhe prapë do votojnë Ramën. Atëherë beteja ku është këtu? Beteja është a do zgjedhim Ramën për një mandat katërt që moderon, bën dhe këto gallatat, i shkon njerëzit sipas muhabetit dhe mides, apo do zgjedhim Berishën për ta rikthyer dhe herë në pushtet 80 vjeç. Do të thënë që bën sikur është i ri dhe bën sikur s'ka bërë ato që ka bërë. Dhe kjo është oferta politike që kanë shqiptarët. Dhe prandaj, më fal, që ti ta konkludoj, prandaj shumicën e sondazheve e fiton kush? E fiton Spaku, se mendon shqiptarët mendojnë që janë aq pa shpresë. Sa që vetëm nëpërmjet opozitën e vërtetë Jo, vetëm nëpërmjet ndërhyrjes drejtësisë po, pra, po. mund të frenohen këta që të bëhet një lloj ndryshimi pastaj. Dhe çfarë po ndodh? Tani politika duke ndjerë këtë rrezik ka filluar thotë jemi Republika e prokurorëve apo jemi Republikë normale neve? Po. Jo, jo, nuk jemi Republika e prokurorëve. Ne jemi Republika e diktatorëve, që në qoftë se thyet, mund thyet edhe me rregullin e forcës së ligjit të prokurorëve, nëse do ishte kështu, nëse do ndodhi. Po, ndërkohë emrat Mos e për shembull. Jo, jo, okay. Lejohet vetja si po prokuror. S'ka gjë. Okay. Ndërkohë, te procesi i primareve në PD për shembull, emrat që dolën më të votuar, ëm i sheh realisht ata si më të mirët, më të pëlqyerit, më me integritet. Nuk më Pra takon. të përputhet kjo në perce... Po mirë, pra, Jo, bazuar nuk në më takon perceptimin ti, ti tënd. jo, nuk më takon, Për shembull, dua të jem Mirida fair. Tabaku, Igli Nuk- Cara, Ali Mehmeti, flas emrat që u Shiko, votuan unë kam, shumë mirë. Për shembull, ë për Ilira Ali Mehmeti më kam mik. Nuk është se rri me të. Po. Po e konsideroj mik për vlerat që ai ka, për statusin që ka. Po Ilira Ali Mehmeti nuk është një politikan. Pra Ilira Ali Mehmeti ka bindje të djathta, ka angazhim, Po mirë tani Po, keq ti jo, je ja, i një ri sekond, dhe i ja ta them. pastër, Më keq fal. ti jesh Jo, një sekond. politikan Do ma lejosh që ta bëj raceve, jo, përkufizimin se patjetër, po. çfarë mendoj? Po patjetër. Pra, Ilir Ali Mehmeti është një njeri absolutisht me vlerat më të larta profesionale dhe kreditet më të mëdha njerëzore, karakteriale dhe të integritetit. Por nuk është dot një politikan. Cilësitë e një politikani janë cilësitë e dikujt tjetër që ka një karizëm përtej vetes vet, pra përtej rrethit ngushtë. Dhe ne na mungon politikani i këtij profili. Prandaj ne rrotullohemi rreth dy njerëzve, rreth karizmës së Edi Ramës dhe rreth karizmës së Berisha. Berishës. Dhe çfarë ndodh? Kanë dalë disa prototipa të rinj që janë Adriatik Lapaj apo Arlind Qori. Qori apo Endri Shabani. Agron Shehaj. Agron Shehaj po. Endri Shabani pak më E, nuk pak është nuk hyn ke me- kjo karizma po. e fortë. Po. Këta të tre të tjerët kanë një lloj karizme publike dhe i pëlqen njerëzve. Dhe çfarë ndodh? Është aq e hapur, pra ka aq shumë hapësirë se s'ka njerëz, sa njerëzit identifikojnë më një herë personazhe të tilla, sikur janë dhe forca politike. Këta s'kan asnjëri nga mbrapa. Domethënë s'ka 2, 3, 4, 10. Pra janë janë personazhe të uritur në këtë drejtim, me ca po. njerëz që i kanë qejf këta dhe i kanë shkuar nga mbrapa se mos kapin në i vend edhe këta njerëzit që shkojnë nga mbrapa. Pra dhe këto vet nuk janë parti mirëfilli. Organizime Po mirë, më mirë se këta tjerët, a janë këta? Po po, po varet se ku do e vendosim stekën pra. Un po them, Ilir Ali Mehmeti është një personazh i pastër, korrekt e të gjitha, por nuk është dot politikan. Ndërkohë që Adriatik Lapaj e merr arenën, e merr vëmendjen se ka cilësitë e duhura për të qenë karizmatik dhe i raportueshëm me publikun. Po. Tani, a duhet ta besojmë neve ë Adriatik Lapajn apo jo duhet provuar, nëse mund t'ia japin njerëzit votbesimin. Por mirë do ishte që Adriatiku të kishte ca veta të tjerë si vetja, të ndryshëm natyrisht. Po të ishte një buqet njerëzish dhe vlerash, ai thotë që i kam. Po ta bëjmë të bisedë, po të ishte këtu do thoshte, po nga e diti që si kam. E kupton? Po ndërkohë Dakor, dakor, po ne nuk i është se i kemi parë hajrin karizmës që ta ndrojmë karizma mirë, nuk ta është kthejmë karizma, mirë. karizma nuk është diktat. Karizma Jo, nuk është diktat. dakord, pra, po- Karizma është një marrëdhënie platonike politike që politikani vendos me publikun. Jam Pra shumë është një dakord. gjë që lind me personin. O je, o si je. Patjetër. O e ke, o nuk e ke. Dhe shumë njerëz sot në politik nuk e kanë. Nuk e kanë. Pra, janë njerëz që të krijojnë antipati, jo simpati. Shih parlamentin, më thuaj, ke ndonjë simpati për ndonjë politikan që replikon aty? Domethënë, të paktën në memorien time, jetë parlamentare dhe debat parlamentar me batutat mirëfillta, unë mbaj mend që nga koha kur bënte opozitë Ben Blushi me Edi Ramën. Që parlamenti heshte kur kishte një polemik Dhe tani Rama aty ka Blushi. që nuk flasin fare, unë nuk i njoh disa shumë prej tyre. Sepse nuk i flet asgjë brenda Domethënë, tyre, nuk janë i- bosh nas pra. flasin, jo janë më- bosh pra, janë bosh, janë bosh. Flasin mirë, janë bosh flasin pra, keq. këtë pra po them. Pra ne po kemi humbur për çfarë është demokracia? Demokracia është mendim. Mendim, filozofi, tezë. Kundërshti gjithashtu, tezë, antitezë. I kemi ne këto. Nuk e di kur mund të ketë ndodhur për herë të fundit që ne të kemi parlament. Në parlament ka shantazh kundër shantazh. Pra kode, unë të them ty atë që kujdes se ta di unë ty atë, po ti më thua edhe ti e ke atë. Pra, vetëm për politikë nuk flitet. Vetëm për teza nuk flitet, vetëm për të majtë e për të djathtë nuk flitet, se ne nuk kemi as të majtë, as djathtë. Ne kemi ca njerëz që janë aty për interesat e veta. Kështu e shoh unë panoramën. Tani më komento pak pjesën e Ilir Metës. Domethënë do garojë në listë të hapur. Pse ka zgjedhur me listë të hapur? Dhe e dyta, ë ç'është kjo se ai është në burg tashmë. Domethënë a po është si një tentativë Nuk e mendon ai shpëtimi ndoshta që nesër mund t'i lehtësohet masa e sigurisë përmes mandatit të deputetit apo si? Që të gjithë e përdorin politikën si mburojë në Shqipëri. Dikur si në një moment si mburojë, në një moment si hesht, varet nga pozita që kanë dhe relata që kanë në atë rrethanë caktuar që ndodhen. Kjo është e padiskutueshme. Por ka dhe një gjë tjetër, askush nuk është i ndaluar që të zgjidhet qoftë edhe kur është në burg. Pra, mund të jesh në burg, po mund të shpallësh kandidaturën dhe të zgjidhesh, populli të do. Kjo është një gjë që e njeh demokracia si standard. Po. Kështu që dhe Meta ka zgjedhur këtë rrugë. A do ta përdori politikën për mbrojtje ndaj drejtësisë? Po patjetër. Ka bërë shumë mirë që ka dalë në listë të hapur, le të themi, sepse do dhe ai që të kuptojë çfarë përfaqëson ai për veten e vet po. sot. Po. Kur partia e tij është në, po. në një gjendje sprove ekzistenciale. Po. Apo jo? Po.